Shikues, do të vazhdojmë rritën në programit tonë me bisedën tjetër në studio. Kësaj herë do të jemi me kampionen e Kosovës në ciklizëm, Dafina Zylfion, të cilën e kemi këtu. Përshëndetje Dafina. Mirë se erdhe me bicikletë, erdhe në kom. Kisha ardhur me bicikletë, besoj që kisha ardhur shumë më shpejt. Apo? Po. Për shkak kuptohet, për shkak makinave. Se erdhe nga Gjilani apo jo? Po, nga Gjilani. Erdhe nga Gjilani edhe me siguri. E gjuan e Gjilanit. Mirë shumë. Me bicikletë, sa bën prej Gjilanit në Prishtinë me bicikletë? Prej shpijës, do më thonë, në shkoj të banjesa Mutrostam, i bjem 50 km. 50 km? Po. Mas shpejti, kumë rri 1 ore 17 minuta. 1 ore 17. E me makinë të ashtë të abone? E di që në 4 di qka jeni. Në 4 e 35 jem njësë prej Gjilanit, edhe Bajag Jovanova. Po, kishim bloku edhe rrugën. Herën tjetër, herën tjetër me bicikletë. Mirë, apo na tregon këtu historinë tënde, çush ke fillu, besoj gjithëmit kështu fillim dhe i sa mësohen kështu me bicikletë, po nuk është tetë me u bo kampione e Kosovës, sidomos duke ditë konkurencën apo. Po. Me ciklizëm kam fillu shumë herët. Biciklën e parë e kam me 3 rrota. Me 3? As 4 jo kështu? Jo, 3 jo kon, 3 rrota. Vla ma pa të pru prej Gjermonisë, të me thonë me motrën jam binake, kena pas të jetën bicikl, dhe në gjyrën e kom pas diçka që shtu pink. Por ma vonë tana kom fillu me shku në shkollë, edhe më punë me bicikletë. Të me thonë nuk bo shumë kilometra, po 10 ose 20. Prej 2019-ës u qelë klubi urban në Gjilan, edhe aty kom fillu me bo gjiro ma gjata. Po, kina bo gjero te për mira, edhe vlau ka fillu, vlau mbile me kom trener. A, sa mirë. Pra pas keni paka shumë familja ashtu këtë dëshiren për sportin, për ciklizëm këtë pas. Që keni ju Gjilani, sa futbol, sa volejbol, sa ciklizëm, sportin e keni, po ka ditë mira kështu Gjilani me sport? Ka shumë. Ka, ke edhe shoqe tjera, për e them, kështu që me... Jo, jam e vetë nja në Gjilan që jam edhe në klub Gjilanit. Ajo është ma shumë mire me grupacione. Me klub Dardanës, dhe me thonë, klubi Dardana marë pjesë në gara. Me i Dardanën marë pjesë në gara? Po. Mirë shumë, po nëse ma dëshiren si fmi që shumica fmive e kam, por vjen një moment kër për shumë ndodhë një aksident i vogël, pengohen për bicikletës edhe ka shumë për e tyre që më nuk ingasin më bicikletën, përshka këta soj që kalojnë është një loj traume fëmiris, që jo gjithë kanë mundësin me superu. Ka ndodhë për ty ashtu në një herë, ke pasë në një rast, sepse duke qenë se edhe me motrën në binjake, si ishit ju të dyja në konkurencë me njëra tjetërën? Motra jam nuk garon, është garuse. Si fmi, me qenë se të dyja të morët bicikletën? Si fmi, ajo e ko një aksident, kem qenë shkob, edhe motra jam pak nuk është bashkë sportiste, po më nohët. Kem dosh me mësu një gra bicikletës në shkob, edhe u konë rruga pak e ngusht, edhe ka fillu mi gra bicikletës, po ka harru se me cëllën ka me koqit biciklën. Edhe është urdzu, i koqë të një tri vija, se ka rona si teli. Ajo ka pas aksident, une i kum pas tri aksidente, po shumë dvugla, para një viti. Me një ven është, i në konë të shku nuk lorë, një ven është që bjen ujit të nkonë edhe ngrihet atë. Edhe rastësht kam thonë krejt grupacioni mës me nga dalësu shpejtësin shumë shpejt. Edhe më thash hajtë të provoj, që që është. Pra me vedije, letem, me vedije. Edhe këm fillu me ndalë shpejtësin shumë shpejt, e këm pas vlohën bra, pa unë një këm rëshit, do më thonën, edhe këm këtësi prej bicikletës, po vlohë që mës me mra mu për mi, ka shku në anën tjetër, do më thonë. Su ku në aksident, po ku ma shumë me kesh. Se ka nërë tjertë pjestarë klubët. Po, po në shumicën e rasteve dalëm shumë herët, edhe i gjejmë rrugë të ku në ka komunikacion shumë të... Ngarkum. Sa është sfidë me qenë edhe kampione, besoj që për pas bicikletës këm pa
edhe të atil që ka edhe në fitness, po, do dhëtë nevojitet shumë kondicion. Shumë. Edhe sidomos duke ditë që bicikletën mund të apërdorim kështu ne me kalu sa ma mirë me të, po në gara është shumë vështirë, si po staza kështu shumë ma të vështirë. Ti për vështirë. Spare dush mu pregadit mentalisht paka shumë, që une paka shumë në fillim të garave, dhe më thonë, kom fillu prej asaj që viç kum bu gjiro për qef, edhe kur kam fillu gara, kur kam fillu garat e para, nuk jim kone pregadit, as pak, dhe më thonë. Edhe mas gara spar, jam ora pak vetës si nati. Se i nati? Se nuk e ka rita që ku ka do është. Ka qenë problemi, dhe më thonë, që s'kum pas tërvitje për garë, se në garë nuk dush të nkonë një asil, dhe më thonë, e ki garën është ta 30-50 km, dhe nuk ka aty munalë, se për shambull, një ndrym të shpejtësisë që e bënë, në është ta një klik jote, mundet me penalizua, po. Kemi, do kemi edhe fëtë, sa je duke biseduar, kishim lutur Rezin që me ishfaq, po... Në sa fëtë të aktiviteteve në përgjithësi të që kemi marrë nga Federata e Ciklizmit, po... Po, disa aktojnë disa nga fëtët, apo? Po, kërën disa prej fëtëve. Kjo është kampionati. Kjo është ku e more titullin, a? Po. Cilat janë shtiqet ma të fështira në Kosovë, që të kara me... me përëvu edhe që jëm me dërtejtë shtu shumë... Ka ana jonë është... Se nga njerë dhe me kërë shumë shtire, lere mo me bicikletë. Ka ana jonë, e këmë përëvu është pak... është një fshatë... Je të bisedu për Ana Mërave, kështu, për gjithësia? Po, është, do më thonë, prej Gjilani që komi në Vëbërnd, edhe këthemi ka Busavata, po prapë në gjithëm Busavat. Kreni Delen, halon nuk e këmë përëvu, edhe thojnë shumica që është pak e fështirë. Edhe tjetra është Muqibaba, nëse keni në dëgju, është 8 km është veç të nëllëzë. Ato mas shpesht e këmë bo vitin e kalumë, përshkak që këmë pas qef me sfidu vetën me në gjitje. Edhe sa të lodhë, le them, sepse përderi sa lodhë është gati të kohën, lodhë, është e një natë lodhën, po kur të mërish atje nalë, të më thonë nëse kur e përfundon, e një vetën shumë super. Ta në kullë shoshtë e po është knaqështë. Ti që të lodhë, a? Krejt. Mirë, sa, bësë që duhet me pasë shumë edhe kujdes të bicikleta në përgjësi. Po. Tash pëdalin këto bicikletat që me të vërtet kër i këmë pa një ditë qmimet, ma të shtrajta disa bicikleta se disa makina, kështu ka bicikleta shumë profesionali. Edhe, qëfar bicikleta e ki? Se tash edhe kjo pytje se... Japoneze. Japoneze. Kota është. Një për brendeve matë mira, po? Japonez të kanë, a nuk janë? Jo, nuk është e mirë, po e bëjt mirë në ato. Po, japonez njën edhe që kanë bicikleta shumë mira. Nuk është vit, është në ashta vit 2013 ose 2015, nuk e di. Nuk qenë nga dhe e rej, krej? Jo, nuk është e rej. E ka shoferin e mirë. Shoferin, po. E ka shoferin e mirë, sepse ka jelë nuk duhet shumë e qenë marë, kuse është rajtë për dirisa nuk je nga se si. Na e thoi na një fjallë në grupë, nëse nuk i kamët, ble edhe biciklën me rrimë, se nuk më nëshme në shku. Për vetë, më pëlqenë Pinarello, mas shumë të, është te për biciklë që më pëlqenë, sidomos këtu treja që ka ndollë, po jënë te për që trejta, shumë ekstrami jënë qëtejta. Sa kështojnë të bicikleta që jënë shumë profesionalë, dëshamë? Sa varjanë qmimit të rrë? Lujnë qmimet prej firma prej firmës, po besoj që pi 3.000 dhere 20.000. Dhe 20.000 eur ka bicikletë? Ka bicikletë. Për shambull për 3 atleta, jënë halëma shtrejta, po për na për shambull që jena vishë qiklista, prap se prap kjena shpenzime, se gomat, zingjirt, setet, të me thonë, krejt do të ato mundru si kjerët për shambull që shko një ndronë dë pjesë, masë që ti kalëm disa kilometra. Ka ndodhë me në besojnë garë që për shambull guma, ka pas problem me gumë, ki pas në ato momente kështu me mundru? Jo. Nuk ka ndodhë? Fatmirësisht, a? Fatmirësisht jo, po vitin e kalëm më ka ndodhë në Prizren, këna pas me buviq, femna të këna pas 50 kilometra, dhe e kom pas gumën
pak me defekt. Mm-hmm. Po, kur shkum Prizren e bënë krejt, për krejt njejt, mi bu 81 km. Po, këtë rrugën abde ashtu e komendu që nëse pëlsat, pëlsat abde. Mm-hmm. Kena këtë qene përgaditur. Po, a ka, a ke stres kështu, kur, për shamull, kur e din që mundet guma me... Po, se mundet me turzu te për keq. Mm-hmm. Për më thonën, edhe kërsima në një të shashtris, mm-hmm. ethetisht, nuk ka ndodhë në Ferizaj, jo në garë, po kena shku për qef, edhe me një ven për zëren, u konën, e shtru me asfalti me kaldërm. Që aty mm-hmm. ku menu që aty ka më bubeti, dhe më thonë, po, shqyqyr zotit e përfundova garën. Cila frena po i përdor? Këto të para? Të dyjat. Të dyjat. Të dyjat. Se duhet që frenat e para, kur ti përdor në biciklet, në I përdor gradualisht të dyjat. Mm-hmm. Kur ka nevoja, në rast. Po, në gara shumë pak, përdor. Të janë teknika që sigurisht mësohen edhe me mekanimin e kohës, me përvojën tutje. Qasim pak për përvojën e kampionatit, ku ti u shpallë kampione. Që besoj ka qenë pas një angazhimi goxha të madh, pas një përgatitje, pas një sforcimi të madh tënde për me arritë, aty ku arritë në fund. Vitin e kaluam, pe 1 janore deri me 31 vjetor, nuk kum pas pushime, heq. Që ja pa ta bu vetës që këmi bu 365 dit me qenë aktivitet. Mm-hmm. Ka ndodhën gjatë pregaditjes së për kampionat, këmë bu vrap, fitness edhe bicikl, të trijat mm-hmm. për një dit. U kom bagë shumë sfide madhe, se duhet te për pregaditje psikike në një, po edhe lodhja ta bën të vetën. Mm-hmm. Kampionati u kon tepër, faktu kon tepër stres, po u kon edhe shumë qef në fund. Minutat e fundit... Kur është mbajtë farë data, a je endë në fuqin kampione? Po. Je endë në fuqin. Mm-hmm. Edhe si vjetë du me marë. Ja ke më vetës. Thuët që me vitu e vitëm, po me mbajtë është ma shtira, po? Ma shtiri është, po. A është konkurenca të femra? Po, kemi konkurencë. Garën e kalume që e patëm qëta është në Prizren, ke edhe Sibora Kadrio. Po. Beso që më ka befasu, te për në ekstram, se ish pregadit. Mm-hmm. Po edhe kena një munjo në atjetërën, qatë pra. Gare kena një munjo në atjetërën. Nuk e keni atë konkurencen negative. Shkoni është deri në fund, se cila është emociona jo deri në fund. Po, se... Ku bëhet diferenca në qiklizëm, kështu? Për edhe shkaku i kondicionit, po them, po edhe ku bëhet më shumë, diferenca në fund. Bicikl, për shembull, luaj në rol shumë sana. Mm-hmm. Është bicikla, njëri, tana edhe moti. Pa ambientin, për sisi. Po, edhe moti, po. Se fryma pak a shumë. Bën punë, prish punë. Të prish punë. Mm-hmm. Po, për shembull, në qiklizëm, nuk e di sa keni për cilë gara, është edhe drafti, që jeri një rrotë për masë. E me si borën e provun që ato që kina ne të nkohën... Kemi pa në Tour de France, kështu, ma... Ato është kulmi i... Me ndën me mëtu, me shku atje, ta shka, ka gara të ndryshme, që vëdëre po, në alje, në Shqipëri, edhe në Shqipëri e di që ka gara... Po, edhe në Shqipëri. Kismet, po, mm-hmm. besoj që nuk jena shumë famna, për shambull, në qiklizëm, për shambull, në federat, po, nuk e di pse nuk i groj njerëz biciklës. Është mm-hmm. domethënë sa një më i mirë. Në një e formon trupin, në dy mendjen të tepër e kima qetë. Uh-huh. Edhe i kisha lutë për shembull nëse ka femna që mujnë mu marrë me këtë sport, mujnë me shkuna për klubet se cilët qytet, për shembull, se cilët qytet e ka ka një klub. Uh-huh. Të ke fundit mujnë mi gjetë një Instagram ose në Facebook, edhe mu lajmru, mi shkru, Edhe në tre i kënë kolonave. Po, te për. Sa letem është i organizuar komunikacioni në Kosovë në përgjësi për të respektu aktivitetin e një qiklisti? Sa jeni të rezikuar kur dilin në komunikacion krasë? Po, në gara apo kështu? Jo, kështu në përdiqëmërin kur ju e praktikuar një bicikleta. A e përdor të bicikletën krasë gara, vendoshta? Po, e përdor me. Shumica e përdorin... Në fakt, do të më rujt për kamionav edhe autobuzat. Autobuzat edhe kamionat janë të merë e zotit këtu. Mm-hmm.
Unë e di që vetë jam shofer edhe i biciklës edhe i kjerit, e di që i kondin e vdekur nuk e shohin. Po, po nëse e shani qiklist, mas, zdojsh me reziku qatë shumë. Për shambull, hinë të i kalim në këthes, që te, mas i që ta kalim që atë këthesën, sigur të kemi më shohë ose kemi e qitë për rrugës. Kjerë, për Prishtinë e di që... Janë të ashtë disas... Ka stoza, po do të më bu halamat mira, për shambull. Në Gjilan, kenish? Jo, nuk kena. Shtek të bicikletave në jo, qytet? Jo, nuk kena. Është, po edhe sësht. Nuk është se respektohet, le jo. Temperatë. Keni pas takime me institucionet atje komunalis që të pakten? Kam pas klubi, po në fakt unë nuk kom shku në ato... Takime? Takime, po sarë që u jëmbo, kam dhonë premtime dhe s'jën majtë. Që që pak sa dëshpruse kjo qështje, po prapë vullneti për me po, kemi rrugë tjera për shambull mi u largu qytetit, po është e mirë për shambull edhe fmit, edhe për shambull në shkolla mu fol për biciklet, për rëndësine saj. Mirë, ne të falenderojmë shumë, ke shumë gratësi që të patëm sot në studia dhe të urojmë shumë sukses. Falenderit. Me barën e ashme. Po tash me mbajt edhe mashtjesh. Po, falenderit. Ti je shëndet pikësuar e mandej me vazhdim me sukses. Presim prapë si kampionë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe për mesazhin e mirë që dha për ne dhe për gjithë. Do të qëndrojmë në sport, a? Do të jemi përsëri në sport, kësaj herë përmes një kronike të përgatitur nga kolegja jonë Saroenda Vranici, e cila tash disa javë është duke vizituar klube të ndryshme në për Kosovë, e që kanë disa sportistë që kanë ardhur nga vendet e huaja për të marrë pjesë në garaft dhe në lojë që bëhen në Kosovë. Kështu që është kjo një material që në flet për atë se si janë gjetë, si po e kalojnë në Kosovë dhe detajet tjera, kështu që shohim bashkë.